Njeriu në jetën e kësaj bote ballafaqohet me sfida të ndryshme, bëhet pjesë e shumë betejave. Dhe këto beteja kanë rëndësi të posaçme në jetën e tij, nga se ngannimi në to i sjell kënaqësi, lumturi, i hap shtigje të reja të suksesit dhe dështimin e to e kthen mrapa, e zhgënjen, e dekurajon e kështu me radhë. Njeriu gjithmonë paramendon se lufta e tij, konflikti i tij është me jashtë, duke injoruar, duke neglizhuar kështu brendësinë e tij. Ndërsa dietarët tanë na kanë mësuar se lufta me vetveten, me egon, me epshin, është një nga luftat kryesore, një nga betejat më të rëndësishme në të cilat duhet njeriu të del nga dhënimtar. Sot epshi për njeriu është bërë sfidë, nga se është joshur nga shumë aspekte dhe jo rrallëherë mposhtet në këtë mejdan. Si ta mposhtim epshin, na mëson fjala e artë e radhës e dietarët të njohur Ibn Jauzi, Allahu e mëshiroft. Në kuadër të këshillave të shumta që dietarët tanë na i lanë dhe na porositin me to, kam përzgjedhur për sot një këshill të artë që mendoj na duhet të gjithëve neve. Një këshill e cila na mundson që ne t'ia rikthejmë përsëri kanalin vetes tonë, t'ia kthejmë njerëzimin vetes tonë, të jemi ata që duhet, jo të përdhosemi, jo të përulemi dhe nënçmohemi. Nuk bëhet fjalë për një armik të jashtëm, nuk bëhet fjalë për dikën që na rrezikon nga jashtë, por bëhet fjalë pikërisht për veten tonë, për egon, për epshin, i cili në qoftë se ne nuk e frenojmë, nuk e kemi nën kontroll, në qoftë se ne nuk e udhëheqim me arsyen tonë, me logjikën tonë, me besimin tonë në Allahun xhalla xhelaluhu, atëherë padyshim se përfundimi i çdo njeriu do të jetë nënçmimi, përdhosje dhe përbuzje. Shumë njerëz ankohen se nuk mund ta braktisin këtë të keqe, edhe pse e dinë se u bën dëm. Shumë njerëz ankohen se nuk mund të heqin dorë nga ky vend, edhe pse e dinë se është duke i shkatruar. Andaj, në lidhje me këtë, a thua vallë me çfarë na porositën dietarët tanë të çmuar, të shtrenjtë dhe shumë të dashur për neve. Në kuadër të kësaj do të përmendi një përfundim tejet interesant dhe shumë të shtrenjtë për neve të dietarët të njohur Ibn Jauzit, Allahu e mëshiroft. Ibn Jauzi rahimahullah kur flet për mposhtjen e epshit, kur flet për futjen nën kontroll të këtij epshi, nuk na porosit asnjëherë që ne ta mbysim këtë epsh, nga se Allahu xhallahu ala e ka krijuar si begati për neve, por ta kemi nën kontroll që mos të vërshon atje ku nuk duhet, mos të shkatron dhe mos të prish atë që nuk duhet, por të mbetemi krijesa të privilegjuara të Allahu xhallahu ala, që gjithmonë veprojmë në bazë të besimit, veprojmë në bazë të arsyes shëndosh, pikërisht ashtu sikur na dalloi Allahu xhallahu ala nga gjitha krijesat e tjera. Me çfarë na këshillon këtë drejtim Ibn Jauzi, Allahu e mëshiroft? E para që Ibn Jauzi na këshillon me ta është që ne gjithmonë të meditojmë rreth qëllimit të krijimit. Nuk je krijuar të vraposh pas epshit. Nuk je krijuar që të përulesh para epshit. Nuk je krijuar që të nënçmuosh para epshit. Por je krijuar që të jesh zotëri i epshit. Ti atë ta shfrytëzosh. Ti ke një rol shumë më çmuar dhe më fisnik se ta ndjekësh epshin tënd. Kush mediton rreth kësaj pike, padyshim se i shfaqet në horizont një kuptim i posaçëm që me lejen e Allahut i ndihmon shumë në mposhtjen e këtij epshi. Këshilla e dytë që na porosit Ibn Jauzi që të meditojmë rreth saj është të meditojmë rreth rrezikut të epshit. Të meditojmë rreth pasojave të rënda që mund të na shkaktohen nga të dhënurit pas epshit. Sa familje janë shkatruar, sa autoriteti janë rënuar, sa pasuri janë shkatruar, sa shoqëri janë kputur dhe janë ndarë njerëz për shkak se dikush prej tyre ka pasuar dhe ka ndjekur në mënyrë të verbër epshin e tij. Ajo që gjithashtu vazhdon Ibn Jauzi që të na këshillon është të meditojmë edhe rreth kohëzgjatjes së epshit. Sa zgjat një epsh? Sa është kohëzgjatja e tij? Në të gjitha kalkulimet ai del se është kalimtar. Andaj aja vlen që për një epsh kalimtar
me afat shumë të shkurtër, të rënohet ditë që është e përjetshme, ditë që nuk është kalimtare. Madje edhe në këtë botë, për një epsh disa minutësh, për një kënaqësi dhe pritim disa qasësh, aja vlen që njeriu ta rën jetën e tij. Kështu na thret Ibn Xhauzit meditojmë. Prandaj çdo kush që ka probleme në këtë drejtim, e besoj që shumë nga njerëzit kanë këto probleme, i këshillojmë që të vazhdojnë me Ibn Xhauzin dhe me këshillat e tij, që të meditojnë dhe ky meditim të përbën një fuqi që njeriu ta rimerr vetën e tij dhe ta mposhtë epshin e tij. Vazhdon Ibn Xhauzi me këshillën e radhës që të meditojmë për ta mposhtë epshin ton, duke thënë merr mësim nga ata që e pasuan epshin. Sa njerëz janë rënuar, janë shkatruar për shkak të pasimit të epshit, edhe në të kaluarën, por edhe në të sotmen. Dhe gjithmonë do të vresh viktima dhe do të gjesh njerëz që janë përulur, janë nënçmuar, janë përbuzur si pasojë e pasimit të epshit. Ajo që vlen të theksohet në këtë drejtim gjithashtu, që vazhdon Ibn Xhauzi duke na mësuar, thotë se njeriu cilësohet dhe veçohet me pasurinë e mendjes dhe logjikës. Ndërsa kur bie fjala për epshin, gjithmonë në këtë drejtim flitet për shtazën, e cila para së gjithash e ka epshin dhe egon e saj, para turpit, para autoritetit, para karakterit, para së gjithash është interesi e psharak, i ngushtë që shtaza e ndjek. Andaj merr mësim nga ata që psuan nga epshi dhe shiko në shtazët se si psojnë për shkak të epshit, me lejen e Allahut të manduar, merr fuqi që ta mposhtësh epshin që është duke të munduar në një rafsh apo në shumë rafshe të jetës tënde. Për ta fuqizuar tërë këtë që përmend deri më tani, vazhdon më tutje Ibn Xhauzi duke thënë se pasimi i epshit nuk e ka nderuar asnjëherë askënd. Pasimi i epshit nuk e ka ngrit asnjëherë askënd. Përkundrazi, pasimi i epshit vazhdimisht i ka sjell njeriu për ulje, nënçmim dhe përbuzje. Dhe e fundit që mund ta përfundojmë këtë këshill të Ibn Xhauzit dhe këtë material të dobishëm për meditim, që ta mposhtim epshin ton, ta kemi nën kontroll, ta frenojmë atë, ta përdorim ku duhet e mos ta keqpërdorim. Këshilla e fundit që mund të përmbledhet tërë kjo që përmendëm është medita dhe lexo dhe analizo historinë e atyre që mposhtën epshin. Ku janë ata? Ibn Xhauzi rahimullah me një rast thotë, si përmend Ademi alayhis salam, padyshim se gjithmonë kujtohet ajo njollë që për shkak të një dëshire dhe epshit të caktuar të i kaloj kufirin, ku e mori pemën e ndaluar dhe Zoti xhallahu ala dëboi nga xheneti. Ndërsa pasardhësi i tij dhe një nga bijtë e tij që e mposhti epshin, Jusufi alayhis salam, mbeti i përmendur në histori gjatë tërë jetës së tij dhe pas vdekjes së tij dhe do të mbetesh deri në ditën e gjykimit, përmendet si njeri i ndershëm si ai që e mposhti epshin. Andaj, në qoftë se ne arrim që në situata të caktuara ta mposhtim epshin, me lejen e Allahut të manduar, do të përmendemi për të mirë edhe në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Sa njerëz ndoshta në situata të caktuara nuk kanë arrit ta mposhtin epshin. Dhe Zoti xhallahu i ka turpruar. Ata ndoshta pastaj dhe janë penduar dhe janë kthyer. Dhe ndoshta për këtë me siguri Zoti u afal atë që kanë bërë. Por megjithatë, ai çast, ai moment ku ata nuk e kanë përmbajt vetën e tyre, e kanë zgjat dorën atje ku nuk duhet, apo kanë bërë atë që nuk duhet, duke ju përgjigjur kështu e epshit, kanë mbetë kjo vazhdimisht njollë në jetën e tyre, që do të paguanin kush e disa për ta shlyer këtë njollë, por ajo mbetet vazhdimisht atje. Prandaj të kujtojmë ata që e mposhtën epshin si përmendën dhe të kujtojmë ata që nuk e mposhtën si përmendën. Ky material i mjaftueshëm dhe kjo këshill e Ibn Xhauzit, me lejen e Allahut të manduar, në qoftë se ne meditojmë, do të përbën një fuqi që në qoftë se godasim me te, nuk do të mbetet epsh pa u mposhtë dhe do të kthehemi përsëri në atë pozicion, në atë grad, në atë shkallë dhe nivel
që Zoti xhallahu ala na ngriti me besimin tonë te dhe pastaj me arsyeën dhe logjikën e shëndosh që Zoti i gjithësisë na veçoi nga krijesat e tjera.